Mirëmëngjes, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Takojmë së bashku edhe ditën e sotme në ekranin e Report Televizion në emisionin Shtypi i ditës dhe ju. Sot është një ditë e mërkurë, do ta shënon 31 korrik, pra kemi mbyllur kështu edhe një muaj tjetër së bashku i cili urojt ke qenë i mbar për ju. Do të jemi fillimisht me titujt kryesorë të gazetave dhe gjithçka e pasuruar në faqet e para të tyre, ndërsa më pas do të kemi tek tema e ditës, hapësira për të diskutuar me telefonata ato se çfarë kemi përzgjedhur për ditën e sotme. Por fillimisht do të jemi tek gazetat sepse kemi kohë deri atëherë. Nisim me shqiptarja.com, e cila hapet për ditën e sotme me këtë kryerartikull: projekt ligji ja si ndryshojnë rregullat për kasat fiskale. Ky është kryerartikulli për ditën e sotme: si do të funksionojë sistemi i ri me raportimin në kohë reale të shitblerjeve, çfarë aparaturash duhen për të përshtatur me aplikacionin e ri të detyrueshëm, sa kushton detyrimi i regjistrimit të nënshkrimit elektronik që duhet për faturat e reja, kush janë kufijt për biznesin e vogël dhe të madh. Sot prezantohet projekti në faqen 9, keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Më të lexoni ish pronarët emrat e përfituesve nga fondi financiar dhe fizik. Ato po shpërndan 206.000 euro dhe 56 hektar me objekt kompensimin financiar dhe kompensimin fizik nga fondi i tokës në dispozicion. Në faqen 10 vjen i plot shkrimi, lista e re në brendësi. Ekskluzive, dosja daneze për Jetmir Kastratin, si u zbulua grupi i kokainës, përgjimet në automjete, dënimi i Kastratit në Norvegji dhe perandoria e pasurisë në emër të Kunatit. Në faqen 13 nga Elton Qyno, pra vind plota këto detaje. Më tej keni mundësi të lexoni: Bashkia e Tiranës betohet Erion Velia i kam rënë në dashuri me bashkinë. Konstituohet Këshilli i ri bashkiak, Tonin Gogu zgjidhet kryetar, kryeministri Rama mos harroni si e gjetëm Tiranën në kohën e Bashës, shkrimi në faqen 5. Pasojat e rezistencës: Mziu dhe Ademi një vit burg nëse nuk lëshojnë zyrat. Pasoja penale për kryebashkiakët e PD-s dhe LSI-s që kryen funksione pas hetimit të zgjedhurve të rinj. Në faqen 6 shkrimi: Kryebashkiaku i Durrësit, Dakos dhe familjes së tij i ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Departamenti i Shtetit është përfshirë në raste madhore korrupsioni. Basha, një lajm i mirë dhe i keq njëkohësisht. Shkrimi në faqen 8. Në rubrikën Pikë e zezë ditën e sotme do të lexoni: tani Meta mendon si Rama, në zgjedhje merr pjesë vetëm ai që dëshiron. Kur Ilir Meta vendosi në mënyrë të njëanshme më 10 qershor në kulmin e fushatës elektorale të anulonte datën e zgjedhjeve të 30 qershorit. Motivi kryesor ishte sepse sipas tij nuk kishim të bënim me një votim demokratik, pasi opozita kishte vendosur të mos merrte pjesë në to. Shkrimi në faqen 3. Analiza 6 mujore: Rama nuk kam kohë të pres Bashën, teatri i ri do të bëhet. Kryeministri gati njësia super speciale për të fortët e rrugëve të gjejnë vrim ku të futen. Në faqen 2 vjen i plot shkrimi. Më tej njësia speciale: Artan Hoxha ja si do të funksionojë njësia speciale për të fortët. Në faqen 2 kriza politike: Basha kundër 13 tetorit, Meta kush s'do të dalë me spektatorët. Presidenti leri një pushime dhe alibit, dialog për zgjedhjen e krizës pas zgjedhjeve vendore gjithë përfshirëse, nuk ka negociata. Në faqen 3. Tërmetet: sismiologu grek s'kan folur kurrë për Ballkanin, flet për Report Televizion, presidenti juaj është keq informuar. Meta insiston, lajmi për tërmetin apokaliptik është i vërtet. Shkrimi në faqen 4. Shohim edhe një shkrim të fundit nga shqiptarja.com: fillon ekstradimi, u lirua nga gjyqtari Miri, i forti i Burrelit kapet në Londër. Zbardhet dosja plot e Gentian Dodos nga korruptimi i shkëlqim Mirit, e telefonoi në burg. Në faqen 13 vjen shkrimi. Lëm pas faqen e parë të gazetës shqiptarja.com për të shkuar në këtë momente tek e përditshmja panorama dhe titujt kryesor të saj për këtë ditë të mërkurë, dhe për sot hapet me këtë kryerartikull: kush përfiton, kompensimi i pronave, nis shpërndarja e tokës. Ky është artikulli kryesor për ditën e sotme. Agjencia e pronave nis ndarjen e tokës bujqësore për të kompensuar ish pronarët. Kush janë përfituesit e 56 hektarëve me dosje të viteve 93, 94 dhe 1995. Në faqen 15 keni mundësi ta gjeni këtë shkrim. Më tej të lexoni: hiqen kasat fiskale, qeveria ligj të ri për faturat, sa do të paguhen bizneset. Ndryshon skema për gjitha bizneset, sa do të kushtoj programi i ri. Në faqen 9 vjen shkrimi: Rama i mbyll derën opozitës për zgjedhjet parakoshme, nuk tërhiqet nga teatri. I keq ardhur për presidentin, deklaratat e Ramës në konferencën e dieshme.
Protestat e Partisë Demokratike Basha nuk heq dorë 2 zgjedhje në një datë. Në faqen 4 dhe presidenti Meta zgjedhje vendore më 13 tetor nuk ka integrim në Bashkimin Evropian me qoka, shkrimi në faqen 5. Korrupsioni i madh, Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpallin në ngrata avantjuzdakon me familjen e tij sa ju shtua pasuria në krye të bashkisë. Antari i kryesisë së Partisë Socialiste nuk lejohet të hyjë në SBA për shkak të korrupsionit, si qarkulluan miliardat brenda familjes së tij. Në faqen 6 dhe 7 keni mundësi ta lexoni këtë shkrim. Më tej, opinioni ditës vjen me titullin Çështja e teatrit, triumfi i nevojshëm i politikës mbi artin nga Desada Metaj. Pasojat e normalizimit të skeqjes nga Agim Baçi dhe Rigels Lenja, pse duhet prishur ky teatr, shkrimi në faqen 20. Çfarë tha Enveri, debatet në byro për kinën në vitin 1978, tu heqim qendrën e spionazhit në faqen 18 dhe 19. Kjo ishte faqja e parë e gazetës Panorama me të gjithë titujt kryesor të saj. E lëm pas për të shkuar tani më tek një tjetër e përditshme. Vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit, zëri i Amerikës, 170 zyrtarëve dhe ish zyrtarëve ju janë refuzuar vizat. Departamenti i Shtetit ka vazhduar sërish të publikojë emra zyrtarësh dhe ish zyrtarësh shqiptar që u ndalohet hyrja për në SBA, ja si ligji amerikan. Ja pra cili është ligji amerikan që penalizon politikanët e huaj. Në faqen 3 keni mundësi të gjeni këtë shkrim për ditën e sotme. Më tej do të lexoni përplasjet për teatrin. Rama vë në zbatim ligjin antikushtetues të konvencionit. Bashkia e Tiranës ka hapur tenderin e bazuar në ligjin special të tetorit të kaluar, ndërsa kryeministri Edi Rama ka shpallur se nuk do të presë shqyrtim të çështjes nga gjykata kushtetuese. Shkrimi në faqen 2. Tiranë betohet kryetari, Velia i ka mbrënë në dashuri me Bashkinë. Erion Velia është betuar për një mandat të dytë si kryetari i Bashkisë së Tiranës. Në praninë të kryeministrit Rama, kryetari i Këshillit Bashkiak u zgjodh Toni Gogu në faqen 4. Liroj para kohë Lulcakën, arrestohet drejtori i burgut të Lushnjës. Skandali, Lulzim Caka u lirua 4 muaj përpara se të përfundonte dënimi. Ministria Gjona i tha dje se forcat speciale janë në kërkim të Lulzim Cakës, i cilësuar ndryshe si i tmerrshmi i Beratit. Më tej, ide nga faqja 9 deri në faqen 11, bojkoti parlamentar dhe efektet e tij, rasti i Shqipërisë nga Afrim Krasniqi. Iniciativa kush do ta ketë përgjegjësinë, vendet e Ballkanit Perëndimor shqetësohen për zgjedhjet në Bashkimin Evropian. Turizmi korrik 1964 kur bëhej rafting në lumin Vjos. Nga Mark Bunga në faqen 12 dhe 13, ndërsa më tej keni mundësi të lexoni komentet e ditës të cilat vinë në pjesën e poshtme të faqes parë. Shtetërorja dhe privatja Shqipërisë son nga Mehmet Prishtina. Gjergjer e Bara sill çfarë është slap në faqen 7 edhe Sokol Shameti fal teatrit. Pogradec, Basha, policia tek bizneset, vendimi kriminal i Ramës. Lideri i opozitës Lulzim Basha tha se dërgimi i policisë në dyert e biznesit është kriminal, njësoj si çdo politikë fiskale dhe ekonomike që ka ndërmarrë kjo qeveri, shkrim cilin keni mundësi ta lexoni plot në faqen 4. Lëm pas faqen e parë të gazetës Mapo me të gjithë titujt kryesor të saj për të shkuar në këtë moment tek e përditshmja tema e cila hapet me kryer artikullin Rama Metës nuk dal me rroba banjo të sulmoj SBA-t, nuk është çështje mic sokolash. Ky është kryer artikulli për sot. Kryeministri mohon negociatat me opozitën, ironi me presidentin. Në faqen 4 dhe 5 detajet e deklaratave të ditës së dieshme. Ndërsa më tej do të lexoni antena brenda familjes, rubrika Jari tregon aftësitë mbi njerëzore të Ilir Metës për të parashikuar tërmetin. Tërhiqet Partia Demokratike, krali i PS Merkavajo ndërzohet Rogozhina në faqen 3. Meta, Rama po keq përdor ndërkombëtarët e sfidoi me Korabin, shkrimi plot në faqen 4. Më tej, ulemi në fund për të parë të tjerë tituj. Nga Dako tek Lalla dhe Vasili, SBA-i refuzon vizat 170 zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të lartë, revokimi konfidencial për Berishën. Departamenti i Shtetit ka vendosur dje ish kryetarin e Bashkisë së Durrësit në listën e personave që u ndalohet hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një njoftim theksohet se arsyeja është përfshirja e tij në raste madhore korrupsioni, ndërsa bashkë me të u ndalohet hyrja edhe familjes së tij. Opozita e ndarë për 13 tetorin, vetëm LSI me Metën ndjehet në panik dhe të tradhtuar nga Basha me Diu dhe aleatët e tjerë. Kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agrënduka thotë se njeh dekretin e presidentit për 13 tetorin, por mbajtja e zgjedhjeve është një mision i pamundur. Afati i fundit të regjistrimit është 4 gushti. Për këtë arsye është thuajse e pamundur në faqen 4 detajet.
Nota e protestës dërguar qeverisë kineze nga Enveri dhe byroja politike, ku e akuzonin Pekinin se i kishte borxhe të mëdha Shqipërisë. Plot 41 vjet më parë, më 28 korrikun e nxehtë vitit 1978, Republika Popullore e Kinës i dha fund viteve të gjata të mjaltit me Republikën Popullore Socialiste të Shqipërisë, duke ndërprerë menjëherë ndihmat e kredit për qeverinë, shkrimi në faqen 10 dhe 11. Editoriali i ditës vjen nga Merobaze dhe mban titullin Dialogu politik e pengon fati i Lulzim Bashës. Të gjithë ata që përpiqen të parashikojnë dialogun mes Partisë Socialiste dhe opozitës duhet të jenë të qartë se tashmë pengesë për dialogun nuk janë kushtet që recitonte Lulzim Basha, shkrimi në faqen 8. Më të lexoni, Artur Ayazi, Lulzim e ktheve Partinë Demokratike në parti kaubojsish. Në Amerikën e viteve 700-800, ligjin në shumicën e territorit e bënin ata që rëndomi njihnim edhe në filmat e vjetër si kaubojsit, edhe pse shtetjet i funksiononte, edhe pse kishte shërif, sërish përplasjet me kaubojsit ishin të pashmangshme. Ben Andoni, Basha po krijon pushtetin virtual që po e mpin krejt Partinë Demokratike. Më 16 shkurt të këtij viti të mbledhurit e shumë të protestës së parë të opozitës, protesta që u përsëritën dhe 10 herë të tjera me radhë për gjatë javëve dhe muajve, ishin të bindur Ramën nuk e zinte e nesërmja. Shkrimi në faqen 4. Mëtej Spartak Ngjela, reforma në drejtësi në Shqipëri sipas planit perëndimor, anti-amerikanët të pashpresë. Tani që Shqipëria dhe shqiptarët janë mu në prag të shpëtimit të tyre historik, është mirë të kujtojmë historinë në faqen 9 i plot edhe ky shkrim. Lëm pas në këtë mënyrë faqen e parë të gazetës Tema me të gjithë titujt kryesor të saj për të shkuar në këtë moment tek një tjetër e përditshme, bëhet fjalë për gazetën Dita që hapet me kryerartikullin Gjushi dhe Kaushi. Vendimi i Departamentit Amerikan të Shtetit dhe analiza, kryebashkiakut që deklaroi se i kishte duar të pastra si akullore, i ndalohet familjarisht hyrja në SBA, një analizë për akullorin dhe disa pyetje publike për Kaushin. Vangjushdako ishte prej 2 vitesh në nënvëzhgim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk është i vetmi në listë edhe emra të tjerë, akuzat ndaj të cilëve Kaushi ka quajtur fjalë Kazani, a është edhe Dash Kazan, shkrimi në faqen 2 dhe 3. Më në brendësi keni mundësi të lexoni edhe Biblioteka Kombëtare dhe Universiteti si stadiumi dhe teatri. Kryeministri ka njoftuar dje se edhe këto do t'i kalojnë privatit sepse shteti nuk ka lek. Po si ka mundësi që po kjo qeveri e ka lëshuar shumë dorën për koncencione rrugësh që vlerësohen 90 dhe faturohen 250 milion në faqen 5 e gjeni shkrimin. Për lulashin e gomardhojqeve dhe luftën e bravave me dyert e bashkive, vargjet nga Arbenduka shkrimin në faqen 6. Në brendësi nga faqja 11 deri në faqen 16 keni mundësi të lexoni këto shkrime, mërgata e studentëve, arsye dhe parandalimi nga Aida Zhupa, policia afati i aplikimeve shtyhet për më 15 shtator, fluksi i kërkesave në brendësi. Studimet nis sot aplikimi kriteret për 5 universitetet më të kërkuara, matura 2019 për gjithë të interesuarit, shkrimi vjen në faqen 12, ndërsa shkrimet e tjera do të lexoni Qemali si pretekst për të goditur Enverin dhe luftën, Muharrem Xhafa në faqen 14. Partizanët i shkruajnë Ram Ag Kukaleshit letrat e lexuesve në faqen 6. Kjo ishte edhe faqja e parë e gazetës Dita me të gjithë titujt kryesor të saj. Do të shkojmë në këtë moment tek ballina e të përditshme së Kohajone, e cila hapet me kryerartikullin Rilindja shpallet non grata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është kryerartikulli për ditën e sotme, ndërsa më tej do të lexoni Departamenti Amerikan i Shtetit i ndalon hyrjen në Amerikë kryetarit të Bashkisë së Durrësit dhe antarit të kryesisë Partisë Socialiste Vangjushdako. Dokumenti i firmosur nga sekretari i Shtetit thekson se Dako është i përfshirë në raste madhore korrupsioni, priten të tjerë emra nga politika shqiptare me fatin e Dakos, shkrimi në faqen 3. Më tej do të lexoni Erion Velia i bën betimin do të bëjë më të mirën për Tiranën në mandatin e dytë. Në foto shohim kreun e Bashkisë së Tiranës Erion Velia dhe kryeministrin Edi Rama gjatë ditës së dieshme. Dhe më tej presidenti Ilir Meta pas zgjedhjeve normale mos prisni hapje negociatash. Në foto shohim presidentin në faqen 5 e gjeni këtë shkrim. Ndërsa kryeministri Rama teatri do të prishet, unë jam mbrojtësi më i madh i kulturës në vend në faqen 8. Incidentet përplasja për Kavajën, Sakja nuk liron zyrën, socialisti betohet në lokal, shkrimi në faqen 6 dhe 7. Dosja Babalja, gjykata urdhëron shoqërim me forcë sekretarit Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Ish ministri Edmond Haxhinasto, kryeministri Edi Rama nuk do që kjo krizë të zgjidhet.
Kreu i Partisë Demokratike Basha, pakica kriminale që po pushton bashkitë do të shporet shumë shpejt në faqen 6 dhe ligji i SBA-s, zëri i Amerikës, përse SBA-t e shpallën non grata, Vangjush Dakon në faqen 4 shkrimi. Nga faqja e parë e gazetës Koha Jon do të shkojmë në këtë momente tek telegrafi i ditës së sotme për të parë gjitha materialet e shkruara dhe të përgatitura. Hapet me kryerartikullin tender 30 miliard lekë për uniformat e policisë. Ky është kryerartikulli për ditën e sotme. Drejthihet e një skandali të ri që duket se do të mbërthejë Ministrinë e Brendshme, e cila ka vendosur që t'ia jap tenderin e uniformave të policisë për 4 vite një kompani e vetme. Sipas njoftimit, data e dorëzimit të dokumenteve është 19 gushti, më pak se 21 ditë, duke shkelur një nga kriteret e ligjit dhe favorizuar kompanitë e paracaktuara në faqen 6 shkrimi. Të tjerë tituj, betohet Erion Veliaj, Kryebashkiaku i Tiranës merr mandatin e dytë i nderuar për besimin që u dha nga Partia Socialiste dhe nga qytetarët. Shkrimi në faqen 2. Raporti për 30 qershorin, bashkitë ushtruan presion ndaj punonjësve dhe administrata publike ishte pjesë e procesit zgjedhor, shkrimi në faqen 5. Zëri i Amerikës për negociatat me Bashkimin Evropian, presidenti dhe kryeministri qëndrime të kundërta, nuk realizohet integrimi me lobingje, qoka dhe krizë në faqen 3 dhe 4. Në rubrikën politika e ditës sot do të gjeni këto shkrime. Mustafaj, kryeministri po u shkon deri në fund qëllimeve. Vasili Han si Ponç Pilafi për politikën në Shqipëri. Opozita, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të nisë regjistrimet e partive për 13 tetorin dhe Greqi, 10 shqiptar të vdekur në burgje, shteti hesht, 4, 5, 6 dhe 8 është i plot shkrimi. 230 vjetori i diplomacisë amerikane, 1789-2019. Analizë nga Frank Shkreli, ish antari delegacionit të parë të Departamentit Amerikan të Shtetit në Tiranë. Deklarata e sekretarit Pompeo për themelimin e diplomacisë, giganti Kissinger dhe marrëdhëniet diplomatike shqiptaro-amerikane, hapja e ambasadës, diplomati Hill, vizita e Baker, edhe pse SBA-t ndërton marrëdhëniet me popullin dhe jo me liderin në faqen 10 dhe 11. Rubrika sociale dhe kultur, njohja e pensioneve me Kanadan, ja përfitimet e shqiptarëve. Zëri i Amerikës, Departamenti Amerikan i Shtetit u refuzon vizat rreth 170 zyrtarëve të korruptuar dhe Inva Mula, mrekullia e papërsëritshme e festivalit Mik në Korçë, 8, 9 dhe 15 janë faqet ku i gjeni këto shkrime. Suplementi mjekësor, Anila Kalleshi, si të kuroni nervin shiatik dhe pasojat në trupin e njeriut, trajtimi i artozës së kockave të legenit dhe shkaqet e infeksioneve urinare në faqen 20 dhe 21 e gjeni këtë shkrim. Rubrika Mozaik dhe aktualitet. Antika Hoxha, motra e vogël e Bilal Xhaferit, i cili ishte misioni i vërtet i shkrimtarit në Amerikë, në faqen 14. Bashkim Koçi, luftëtari i Zet Hysi, renegati i fisit të Hysajve. Hito Çako, Salko Velçia, partizani i Korabit dhe betejës Burrelit. Lush Susaj, manifesti 18 tetorit 1912 dhe barbaria ndaj shqiptarëve dhe rrëfimi i Besnik Kaltanjit, të vëshë një arkiv i mbushur me thesare nga faqja 7 deri në faqen 22. Lexojmë edhe dy opinionet e ditës. I pari vjen nga profesor doktor Elmas Sherifi, frika nga mëkatet, edhe Kim Mehmeti, analistët që i fshihen popullit misionin e qelbësirave, shkrimi në faqen 2. Nga Gazeta Telegraf do të shkojmë në këtë momente tek faqja e pare të përditshmes sot, e cila hapet me kryerartikullin Departamenti Amerikan i Shtetit të shkund pra politikën shqiptare, të gjithë ta kuptojnë se kemi marrë seriozisht luftën ndaj korrupsionit, non grata çdo zyrtar i përfshirë në afera në faqen 2 dhe 3. Departamenti Amerikan i Shtetit reagon për gazetën Sot, korrupsioni dëmton qeverisjen, nuk e tolerojmë. Shkon në 3, numri i zyrtarëve të shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, penalizohet edhe Vangjush Dako. Ky është një tjetër shkrim, ndërsa më tepër lexonin Partia Demokratike dhe Partia Socialiste fundosin metën për 13 tetorin, presidenti në panik nga shkarkimi dhe shkrirja e partisë, sulmon Bashën dhe i kërkon ndihmë Berishës.
Lufta politike mes qeverisë dhe presidentit duket se vijon të jetë nxehtë. Presidenti Ilir Meta ka dalë menjëherë dje në një konferencë Shtypi, pas asaj të mbajtur nga kryeministri Edi Rama, duke mos kursyer sulmet dhe akuzat. Mirë po këtë herë kritikat nuk ishin vetëm për shefin e qeverisë, por edhe për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në faqen 5 e gjeni këtë shkrim. Më të lexoni, Edi Rama, situata e Metës e rënd, struktura e posaçme antikorrupsion nuk është çështje mit sokolash, nuk kam kohë për të humbur, duke pritur Bashën, shkrimi në faqen 4. Asnjë pengesë për luftën kundër korrupsionit, Altin Dumani rezultoni pasër dhe projektohet si kryeprokuror i strukturës posaçme antikorrupsion. Asgjë nuk mund ta pengojë më ngritjen e strukturës posaçme antikorrupsion, antarët e prokurorisë posaçme po bëhen gati njëri pas tjetrit që të shfarosin korrupsionin në nivel zyrtarësh. Pra, deri tani janë 9 kandidat për SPAK që janë kualifikuar nga Këshilli i Lartë i Gjyqësorit. Kryetaria e Komisionit të Sigurisë paralajmëron, si SPAK do të godas korrupsionin, dosje që janë varrosur prej vitesh do të rihapen. Kryetaria e Komisionit të Sigurisë Kombëtare Ermonela Felaj ka paralajmëruar hapjen e dosjeve të bujshme me ngritjen e strukturës posaçme antikorrupsion. Në një prononcim për gazetën Sot, Felaj u shpreh se SPAK do të nisë punën me hetimin e krimit dhe korrupsionit. Shkrimi në faqen 6. Më tej pas devollit, militantët e Partisë Demokratike tentojnë të bllokojnë Bashkinë e Kavajës. Basha të shporim Ramën dhe hajdutët e tij nuk do të qeverisin asnjë ditë. Pas devollit, Kavaja ishte qyteti i radhës ku janë shënuar përplasje të forta lidhur me delegimin e pushtetit vendor. Dje i zgjedhuri qytetarëve të Kavajës Redian Krali është betuar si kryebashkiak në ambiente C-n prefekturës, por ka hasur vështirësi për të futur në bashki në faqen 9. Detajet, Jasi Genceko legjitimoi batërdinë e Veneto Banka, rregulloria e Bankës së Shqipërisë për kredit e këqija nuk u zbatua nga SGA. Banka e Shqipërisë duket se është përfshirja kryesore mbi skandalin e falimentit të Bankës Veneto. Gazeta ka treguar fakte konkrete se si me qindra shqiptar kishin marrë kredi në këtë bankë para po përballen me presione. Shkrimi në faqen 10. Partia Demokratike dhe Partia Socialiste fundosin metën për 13 tetorin, presidenti në panik nga shkarkimi dhe shkrirja e partisë sulmon Bashën dhe kërkon ndihmë Berishës. Lufta politike mes qeverisë dhe presidencës duket se vijon të jetë nxehtë. Presidenti Ilir Meta doli menjëherë dje në konferencë Shtypi, pas asaj të mbajtur nga kryeministri Edi Rama, duke mos kursyer sulmet dhe akuzat. Mirë po këtë herë, kritikat nuk ishin vetëm për shefin e qeverisë, por edhe për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Shkrimi në faqen 5. Raportet e amerikanëve, si zyrtarët e lartë rusë nisën sulmet ndaj Enver Hoxhës më 1961-shin, kinezët pushtuan Tiranën. Amerikanët kanë nxjerrë të tjera detaje në pas sa i takon zhvillimeve në Shqipërinë komuniste. Sipas disa artikujve të New York Times, në vitin 1961, zyrtarët më të lartë komunistë nisën sulmet. Shkrimi në faqen 12. Këshilli i lartë i gjyqësorit i jep fund kausi që krijoi kontroll. Këshilli i lartë i drejtësisë, pra në drejtësi, nis plotësimi i vakancave, emërohen 16 gjyqtarët e parë. Këshilli i lartë gjyqësor po shëron pak nga pak gjitha plagët e sistemit gjyqësor, kur KLD funksiononte, gjykatat e vendit u përfshin nga kaosi sepse u shmangën emërimet e gjyqtarëve të rinj, emërimet apo transferimet e përkohshme të tyre. Një shqetësim të tillë e ka ngritur edhe KLG në raportin vjetor. Shkrimi në faqen 8. Me toj komentet dhe analizat vinë sot në faqen 16 dhe 17 gazetës Sot. Gazef Bushati, ligji politika dhe teatri kombëtar. Pandeli Bardhi, kjo Shqipëri nuk ka asgjë të keqe, ashtu si qytetarët e duan. Dhe Riza Hoxha, kur vetë presidenti e pranon se nuk qëndron mbi palët, një shkrim pra cilin keni mundësi të lexoni në brendësi. Lëm pas kështu edhe faqen e parë gazetës Sot me të gjithë titujt kryesor të saj për të shkuar në këtë momente tek e përditshmja e fundit në këtë hapësirë. Bëhet fjalë për gazetën Panorama Sport, e cila hapet me kryartikullin Bomba e UEFA si u trukua Kuksi Kastrioti 3-1. Ky është kryartikulli ekskluzive, zbulohet raporti i dërguar në Federatën Shqiptare të Futbollit për ndeshjen e 30 majit në Kamz. Sistemi BFDS, kemi prova të qarta si u vendosen bastet, një shkrim të cilin sot e gjeni në faqen 5.
Mëtej në faqen 4 keni mundësi të lexoni sporti në koma pret shpëtim nga Yljaga. Dhe nëse dikush do të mundi të realizonte një foto të përgjithshme të sportit në vendin tonë, me siguri do të mund ta paraqiste një realitet të zymt dhe të pashpresë për një të ardhme më të mirë, dhe gjitha kjo në raport me gjithçka ndodh me vendet fqinje. Për të mos shkuar mëtej, shkrimi në faqen 4. Korçarët, Skënderbeu bind Muzakën, Josa i merr Abazin në faqen 6. Ristevski, vaznia dashuri maqedonase vjen një mbrojtës në faqen po 6, ndërsa mëtej përmbyset formacioni i Partizani do mrekullin me Trashin dhe Hasanin, shkrimi në faqen 2 dhe 3. Mensah bojkoton stërvitjen, gati largimin nga Demat, trajneri ndryshon skemën dhe ul në stol Ibrahimin, Hakajn dhe Çinarin, pritet debutimi i rumunit Boldor ndaj Sherifit. Shkëndia dhe Feronikeli eliminohen nga Liga e Evropës, një shkrim cilin keni mundësi ta gjeni në faqen 2 dhe 3. Gjyqi për një bilet treni kur dënoheshin 13 arbitra nga Uvil Zajmi, speciale, historia e rrallë vitit 1987, kush ishte gjyqtari që bëri letrën denoncuese, në faqen 10 dhe 11. Në vijim të ciklit ku ka ngabuar dhe nuk ka ngabuar arbitrat, do t'i kthehemi një procesi financiar që nisi krejt rastësisht, ku në fokus janë gjyqtarët e futbollit, ata kryeqytetas, shkaku bë letra e një arbitri Tiranas që i shkruan Sokol Morinës, pra një shkrim cilin e gjeni në brendësi. Mëtej do të lexoni, reagon ish presidenti, akuzat për vulën, Tavo luftëtari nuk mbahet me mashtrime, shkrimi në faqen 8, ndërsa mëtej do të lexoni, Audi Cup, Bayern bën 6 gola, por Kovac sulmohet me thik, në faqen 18 dhe 19. Mercato, Lukaku në Torino, tjetër grabitje kundrejt Interit, në faqen 17. Intervista, Ronaldo, Juvja më dukej një strofk egoistësh, në faqen 16. Zbarkon Leao në pritje Korea dhe shoku i Grezdës, tek Milan në faqen 14 dhe Misoria, Reali në krizë të thellë, e mposht edhe Tottenhami në faqen 20 dhe 21. Dhe ishin shkrimet kryesore të gazetave në hapësirën e Shtypit të ditës për sot këtu në Report Televizion. Jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, kësaj here për të vijuar komunikimin së bashku në lidhje me temën e ditës. Sot në fakt do të dalemi tek një temë e cila ka shqetësuar jo pak njerëz, ku para 2 ditësh presidenti i Republikës Ilir Meta i ka dërguar një letër publike kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, zëvendës kryeministrit Erion Braçe dhe ministres së mbrojtjes Olta Xhaçka, duke ju referuar një sismologu grek se mund kishte një tërmet me pasoja apokaliptike në Ballkan dhe që mund të godiste pra sigurisht duke qenë pjesë e Ballkanit edhe vendin tonë dhe Shqipërinë, dhe për këtë arsye u kërkoi institucioneve të larta të shtetit nëse kishin marrë apo jo masa. Edhe ditën e djeshme në një konferencë për mediat, presidenti i Republikës Ilir Meta ka vijuar duke këmbgulur me një ide të tillë, duke thënë se lajmet e tërmetit nuk janë as pak pra jo të vërteta, por janë lajme të vërteta dhe që pritet të ndodhë. Nga ana tjetër, tërmetet nuk parashikohen, to e dim të gjithë, është një dukuri natyrore apo një fenomen natyror e cila nuk parashikohet, ndryshe nga gjitha format të rreshjeve, ndryshe edhe nga fenomenet e tjera pra natyrore, siç janë edhe tajfunet, tsunamet e çdo gjë tjetër. Tërmeti është vetëm gjë, lëvizjet tektonike të tokës nuk parashikohen. Pyetja që kemi shtruar për ju ditën e sotme në sondazhin cilin e gjeni publikuar edhe tek Report Televizion, presidenti Meta këmbgul për tërmete, pra edhe pse ato nuk parashikohen, a ju duken korrekte edhe serioze deklaratat e presidentit? 85% jo deri në këtë moment sipas sondazhit dhe 15% kanë votuar po në lidhje me këtë pyetje. Mirpresim komunikimet tuaja në numrin cilin e keni të afishuar poshtë ekranit, por gjithashtu edhe tek shqiptarja.com, pra sepse aty do t'i lexojmë së bashku me emrin tuaj. Presim telefonatën e parë për sot. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhët. Lutem uli pak zërin televizorit. Po, mirëmëngjes. Po, më thuaj. Sa për atë presidentin, po smeme sa tërmetet Allah, ati ti vi tu vranën e nga malet e s'ka, po ajë ti kullosi dhe te ka, ajë s'ka president, ajë s'kukull. Hajtë miru pashim. Mirë, e qartë, falimderit, po më qetësi se nuk e kam unë fajin për mendimin që keni ju për presidentin. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po. Përshëndetje, mirë se erdhe. Po, mirëmëngjes edhe mirë se ju gjeta. Mirë, falenderoj që bëre pjesë e emisionit, më thuaj. Për sa i tako këtyre deklaratave të besë për punë në tërmetit apokaliptik. Po?
Këta janë për të rejve mendën njerëzve të partit pishorientuar nga politike, nga probleme që na kanë shkaktuar për 30 vite, edhe i futë edhe këtë do me i futë edhe panik popullit me tërmete, me gjana, me thashëm the, në një kohë kur meta është kur farmete më toka atje nalë, deri të kaj që e ka shpik tërmetin e tokën e njerëzit, nuk mund t'japin do masaj punë. Mirë është shteti që të marrin masa për këtë punë, por ama shteti është kërkur shka që a i bonë sa pa e është fushi minë, është fushi natyrore që shka ku shka me i bonë. Të shinimi vogël mund t'jepes, për të analu ato s'mund të analujmë, këta në pralla, këta në qisha me hedhe që thot a i njërmeta. Nuk e ka hallin e neve të popullit është kërkujta, ka hallin e vetë me trezve me hedhin e me foli shalë. Pra, nuk më do këtë asë pak korekte. Po, ndërka... Do të që shka dhe për punë e politikës, 2 sekonda. Po, jo, se për këtë do të pysa, qa me ndonë për Vangjush Dakon, që është shpallur në Ngrata, për shembull në SBA, që ti marrim të dyja si tema. Për Vangjush Dakon e për shumë Vangjush tjerë, në qofë se edhe besoj që ku ka zonë, nuk ka pa zonë, sepse kanë ba, shkelje kanë përveçuan gjona pare, thashëm the, nuk o në gjona që e pa pritshme, por edhe këto që po bënë Amerika, këto që po bënë Europa me ne, kjo është një shfaqje teatrale që ka 30 vite që po vazhdon, nuk do la mbarë në Amerikë në qofë se ka vje dhe ka shkatruar në Shqipëri çdo gjë, nuk do la medal me Aleridalje dhe për Europë, po këto janë pralla për mendimin tim, nuk në hynë punë fare, aja valen me shku në Amerika, apo shala. Por, Amerika në që se e do mirë Shqipërinë që nuk e do fare, po ta garantojnë me 100% që nuk e do fare popullin shqiptar. Aja do vetëm politikanë cilët e kanë fitë venin, e kanë shkatru, e kanë bëjë gjithë shka vetëm për të bëjë kariket e tyne, për të bëjë që a thotë Amerikani, që a thotë Europa. Tu kanë ardhë shokuim 3-4 milion muaj e din ku ju që që kanë orë në shtetet e huaja që s'muni ka muaj kërkur në gjithë Europë, e kanë sërvu këtu në Shqipëri. Edhe jonë marë ata që kanë përmu për 6-7 dite në Shqipëri. Jonë 100.000 herë ma mirë, ata jetojnë malu mirë luksozës e saj që ka derë tjerë për këtë Shqipëri, edhe më luft, edhe ma shluft e për të ndërtu, edhe për gjithë shka, e jetojnë këtu e tjere. Pra, kjo është një lojnë kukulla që teatra që bojnë Europë e Amerika me ne. Nuk është për të mirën tonë. Por, ama, në qovë se aje do popullin, ne do popullin e kështu që se thonë ata, edhe ne kanë kaqë për zemër, pse ata të bëndosin ligjet e kështu që i kanë për vete, edhe më smerën dhe teatra, jo do të alon me dojnë Amerikë, jo do të alon me dojnë Amerikë, do i presim vinë, do i presim ta. Ose për ndryshë të rinë vend e tyne, e bojnë vetë ligjit në popullin shqiptarë se kemë bo, qështë luft në dytë për dole dhe e para 30 vite shjerë dhe demokracia kemi bo e kemi jetua. E kemi pikë halë që s'kem kënë shtetim. Mirë, falemderit. Falemderit edhe ju që bëtë pjesë e këti komunikimit drejt për drejt, sepse e zatëm pak edhe duham të lëmë hapësir edhe telefonatave të tjera. Presim komunikimin e radhës, për mëgjes përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë mëgjes përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Komplimenta, e di që s'pëlqen komplimentat shumë, për më s'kjezman të jeni gazetarë mirë. Falenderit, shumë falenderit. Po flasim sot edhe për këtë rastin e Metës, po edhe për Vangjush Dakon. Sa nivellit dobët që është, aje ka asë njëri thjesht nuk mund parashikoj ato që thot presidenti. Prandaj duhet iki ky brez politikarë, ta marri brezi juj. Edhe ju gazetarë, si ka mundësi ju personalisht, po ca analist të mëdhej. Mos i them emra se nuk i doni juve, thonë ujku i politikës për Metën. Por ajo është një ignorant, më bap, merret ashtu thot parashikoj tërmetin, është një ignorant. Çfarë të më besi, ku do unë? Për Vangjush Dakon që u shpall në Ngrata, ke ndonjë koment? Shumë mirë ka, se ne nuk jemi zot që ti marrim ti pusim burr. Çoh me këtë gjykat në re inshallah banja. Ja, na mëson Amerika se kush janë hajdut. Ne i dinë dhe vetë, për nuk kemi fuqi, nuk kam fuqi. Si fusim. Ato janë gangsterë, nuk janë kryetar bashkie, nuk janë politikanë.
E drejt, Prandaj duhet zhduket ky brezma, valla, ju vetë duhet ngriheni, ju vetë duhet flisni edhe për televizor në përgjana. Fal besë, qartë. Falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Nadia mirë. Mirë se erdhe, faleminderit që bëre pjesë e emisionit. Lutem, uli pak zërin televizorit. Unë jam shkurt punë, se punë janë gjatë. Po, sigurisht. Unë jam uli pak zërin televizorit, lutem, se ka shumë vonesë. Po, falanas. Punë janë gjatë. Po, a kemë rregull tash? Jo, a kemë rregull ti, se unë rregull jam, po ideja është që ka vonesë. Falanas, të ujë zoti. Po, më thuj. Unë derisa me thonë, ka të sa vite që unë jam invalid, edhe ka me më konë fut, edhe s'pomon kush përgjithësi. Na shqiptarët e kena lexua betarin mafsht. Na vëzdina me përdit e rama ik. Kur gjana tjetër zdina me përdit. Kurse para 14 ditësh në pusharës, në qafë malit, a kuptohet? Po, dëgjoj. Para 14 ditësh në qafë malit, lek preqi, ka marrë taksiin e ka shku në Puk. Kur ka shku në Puk, e ka në punë në ambulancë Puk, spital Shkodrës. Ka kërku me dalë jashtë për urinën, me urinën, e nuk ka në Puk atë atërë infermierat e ambulancë Puks. Edhe kur vjen për punë Puk, kur ka në spital Shkodrës, ja kanë bëjë svetin urgjencat e Shkodrës, ja kanë Puk atë atërën e tona, a i ka kishin Puk atë atërën në ambulancë Puk e të Shkodrës, a i kishtë të pështu, a i ka dhe, specialistat që marrin shkollën me lek. Edhe kanë marrë shkollën me lek, edhe thënë, rama ik. Unë ika, ka marrë me iku, lek preqi për ka dhe iku. A ka drejtësi ikun që i mërë të punë, më dhe. Iku, se nuk e punë e kasaterin për i Puk, për i ten që e ka tensioni. Kur ka kalun hipertension atërë, se nuk ka mujtë të florin. A ka dhe se dojë kun marrë me mu, më dhe. Mu shëndytë dhe. Berisha një, i dhe me të dy, i dhe me të tre, sa t'jeni të tre, a mirë puna, kur në vinë e huj me në kumundu ne, kanë me në vu sa marin për smarit. Mirë, e qartë. Falenderoj që bëre pjesë emisionit dhe që ndave me ne shqetësimin për gjithashtu edhe këto raste, pra sigurisht janë të pranishme sado që mundohemi të jemi të treguemi pak si korrekt dhe të treguemi si kur së ndodhin, po sigurisht edhe në Shqipëri vdesin njerëz nga gabimet e mjekëve, edhe në Shqipëri vdesin njerëz nga mungesa e investimeve në spitale, kështu që këto janë fatkeqësisht realiteti në cilin jetojmë. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Lidhje me presidentin që është institucioni më i lartë i Shqipërisë, i ditë për ditje po lakohet, sepse fajtor për këtë punë është vetëm i Lirveta. Nuk i taka presidenti dalë në konferenca 7 herë në ditë për çdo krizë politike, për tërmetet, se thonë në tërmet politik që e përmvjesht, ishte mohabet tjetër ai. Po presidenti po gabon vetë, duke qenë një ndër presidentat më të akuzuar, ai po gabon ditës moment të çast. Ndoshta ka një moment vështirë për të hiqur nga Shqipëria, por ai po gabon vetë. Ne po merrim me Lirmetën, që harrojmë se është presidenti që ka zgjedhur majoranca dhe është institucioni më i lartë. Ai është për të mbrojtur gjëra shumë madhore. Jo probleme partish, jo krizat politike, jo 4 herë në ditë. Nuk i lejohet presidentit me konstitucion të bëjë 2 herë brenda presidencës konferenca shtypi për gjëra që nuk i taket. Ndërsa ai po i bën armik shqiptarët vetë me kokën e tij, me mendjen e tij. Qëllimisht dhe bën një gabim që politizohet, merret me partitë. Kur ishte po president, po të ishte burr, se faktikisht ka karrierë politike, se ka qenë kryeministër, ministri i jashtëm, këta ai do të gjitha postët më të larta që të merr televizion. Çfarë mendimi ke për shpalljen non grata të Vangjus Dakos dhe familjes së tij në SBA? Lidhje me Dakën janë aty që është puna po të futesh në sistem. Aty ku është e keqja ne shqiptarëve, ne imsim kohën e partisë punës. Duhet i fusim gjithë politikanët, duhet i fusim në burg. Aty është ngritur një sistem. Ne si popull, ka institucione. Ne si popull kemi dëshirën të fusim, por është e pamundur. Duke qenë e pamundur, nuk duhet i votojmë. Ti hapim rrugë të ardhmes,
Jo duke futur duke arrestuar ish politikat, sepse është i bjesh mojt për kokë. Aty është një sistem. Jo, po si të qoftë një person që ka bërë krime, që ka bërë korrupsion, se krimi është muhabet tjetër, por që ka bërë korrupsion, sigurisht që mendoj që pas hekurave ka vendin. Nuk është tani që e hoqim nga politika dhe ai është ndëshkimi, ai nuk është ndëshkim as pak. Përderisa ka shkelur ligjin dhe aq më tepër në raste të mëdha, sigurisht që duhet të ketë pasoja. Po janë rreth 5.800 janë burgosur në Shqipëri. Janë 5.800 politikanë. A ti do thua se nuk kemi vend në burgje? Unë i vendosim ne, si popull, ti si gazetar. E qartë. Prandaj që edhe kjo do t'i shpejtoj drejtësisë. E kuptoj, mirë, falenderoj që bëre pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, edhe që ndave mendimin me ne. Jemi duke folur në fakt për dy tema njëkohësisht, njërin temë cilën e kemi publikuar dhe ka të bëjë me deklaratat e presidentit, por gjithashtu po i pyes telefonuesit edhe për mendimin që kanë rreth shpalljes non grata të Vanjush Dakos dhe familjes së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shkojmë pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjesi, zoti gazetar, mirëmëngjes. Falenderoj që bëre pjesë. Ajo tullumbasia që hodhi zoti Meta për ato të Metet, duhet të një gjë që ai parafosi foli shumë mirë. Nuk ka bërë vakina asnjë vend të botës, paleta e Evropës, neve kemi komshirë dhe për qarke po të Ballkanit, që presidenti dhe dali 2 herë në javë në konferencë Shtypi. Sismologu më i shquar dhe që është shkencëtar për tërmetjet në Greqi, ja ktheu për ligjen shumë mirë. Unë thotë s'ka mundësi të parashikoj asnjë njeri, asnjë fuqi madhore se kur do të ndodhi. Tani nga e nxori këtë është ajo që tha zotëria përpara, është një tullumbas për të larguar vëmendjen nga këto çështje të brendshme politike e para. Presidenti do t'i vëjë një kokës për një arsye tjetër më madhore. Ka shkelur protokollin shtetëror. S'ka të drejtë presidenti. Ne jetuam kaq vite në emigracion dhe për një president i Greqisë apo Italisë e tjera dalën një herë apo 2 herë në vit, dalën përpara kamerave, përpara televizioneve. E treta, përsa i përket Vanjush Dakos, ky është një taktikë që ndjekin amerikanët, por edhe këta trimat e Zavalanit, si punë Bashës e të tjera të dalën thotë që janë këta s'kan vajtur për vete, atyre për mua duhet të ishte hequr viza Lulit e Saliu ja kanë hequr, se Saliu tani është hequr nga zogji ka marrë fund. Po. Këtyre tjerëve, pritet së shpejti që të mos u gjel viza, po të vren atje ku kanë vendin. E ke parasysh. E kuptoj. Këto janë tullumbace, i nderuar gazetari që të largohet vëmendja nga këto probleme të tilla, sepse nuk ka bërë vaksinë në botë që ti të mos dorëzosh detyrën tënde në qoftë se humbet. Janë bërë apo si janë bërë ato zgjedhje, në kohën që ti të mbaron mandati 4 vjeçar në bazë të drejtës civile dhe ligjore të zgjedhjeve, ti e dorëzon siç e bëri ai bashkiaku i Rogozhinit, bravo i qoftë, që kishte i PD-us. Mas ai me mendimin e tij që s'janë të rregullta, tha, po unë nuk mund të futem në luftë me mikun tim. Edhe ja dorëzoi, dha vetë dorën. Kjo është kultura. Nuk është ajo kulturë që dalën këta trimat e Zavalanit në çdo qytet, do ta bëjmë kështu, ta bëjmë. Ta bëjmë. Kur të vi koha, të vënë në kujtim e votimit, ta votojmë patë dhe marrim fundet. E qartë, mirë, falenderoj. Falenderoj që bëre pjesë këtij komunikimi të drejtë për drejtë që ndave mendimin me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat e mbërritur tashmë në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj. Po, më thuaj. Dësha me thuaj një di fjalë për teatrin. Po, sigurisht. Tani përsa për këtë teatrit, unë kujtohet një rast më ka thonë një shok. Më ka thonë një shok që kur ka qenë Itali këtu, i ka kërkar ma 70 vjeç i ka letra, ke për të pagu një karroc, një kasëm, një lapat që ka pasur në mirëmarqi, e ka dërgu Italia këti personit. I ka thonë, qëse nuk i ke numër e llogarie, si pagush fillon numër llogarie të Italisë. Tani, ç'not? Ka është një urë ke motje që ka qëpo me afat, kur e ka dalin e që rregullu dhe kur ka maro që ka maru aferta, mi fjallë. Ka shku e ka thonë për shtetë shqiptarë. E ka rregullu ato, në ka rregullu, mi fjallë, ato kanë lënë për makinat vogla, pjesa tjetër për makinat në dhe se rregullu shteti. I dalim këtë teatri. Ti hapin lirë të sot një, të ka një problem të ma. E ka regjistruaj për rihuj datën e fillimit dhe sa të rëje, sa të shkoj.
Me që nga puna është shumë për t'i prishëm, nuk jam nga të për më ndashje për inda për t'i prishëm. T'i prishëm kretë më shokujim, qa ka po Italia, me bashki, me ish komitet gjendror, me spitale, kino studio në vene tjere që ka po Italia, urne tjere, kadron. T'i heki. Po t'i heki më shokujim, pse bërë njësë të nuk na pëlqen. Tani e kam problemi që unë nuk kuptoj se që nuk ke problem. Te me dash nuk ka probleme të. I zjedhi kur du unë, bëj një letër se kanë arshivën e tëta, e kanë arshivën e disë kur e do dhe s'kademsës. E kanë kur du në dhe s'kademsës, përse nuk e bëj këtë punë tonë. Masanej, më falë që u gazetave, se nota me zjeta pak, po janë të më zëmë. Në dalin të paralisa njësoj një televizor që për ditë. Në dalin të komunista, të ushtarat, e të ne i njëfë në zonë së kushon. Mështë të vikes. Ato e të një jashtë sistemit për shumim. E qartë. Që ti të ljuvë rrëtë për në andra. Shmotë për shumër. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj zotëri që bërë pjesë e emisionit dhe që diskutove me ne. Ju lutem t'jeni mirë kuptues që të mos zgjatemi shumë aq më tepër kur tema për cilën flasim nuk është tema e ditës, sepse ka telefonues të tjerë të cilët na presin. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje besi dashur. Mirë se erdhe, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Faleminderit juve që jeni këndshëm. Tani temën duhet ta them unë se ti besoj nuk je në shtëpi. Jo, jam në natyrë. Prandaj, ma mori mendja. Sot po flasim për deklaratat e presidentit që ka paralajmëruar tërmet, pyetja e parë dhe e dyta për Vangjush Dakon që është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës bashkë me familjen. Po. Sa për presidentin? Po. Qoftë i nderuar si individ. Si njeri. Se për këtë popull ky lloj presidenti s'ka bërë asnjë. Që por ish kryeministre, që por ish ministri jashtme, që por të gjitha ato funksione që i ka dhënë ky popull, e ka marrë në këtë vend, ati harrëm i qofshin. Sepse nuk ka bërë gjë, ka bërë vetëm për veten e tij, për familjen, për llojin e partisë dhe i ku punë e tij. Sa për Dakon, Dakos ja bëftë të mbarë, në qoftë se Dakua nuk do ketë qenë një socialist i vërtet, jo t'i ndalohet vajtja në Amerikë, sepse shumë që ai nuk duhet shkoj as në Greqi as në Maqedoni, po duhet rrej në Burg dhe Dakua. Sa për dijeni, unë jam i krau të majtë, po unë kërkoj realitet, unë kërkoj që Shqipëria dhe shqiptarët të jetojnë në vendin e tyre. Këta lloj kombesh na kanë bërë, po na nxin jetën. Edi Rama, se nuk është Edi Rama, as gjyqtar, as prokuror, as avokat, mbrojtës. Sot për momentin është një kryeministër. Dhe në qoftë se do ai në zbatim të ligjit, të zbatoj ligjin, ato ligje që janë, pavarësisht se e shikoj mirë dhe populli ka është thënë dikur që është gjykatësi më i mirë. Mirë, po për populli s'ka ngelur që të gjykoj. Gjykimi është në heshtje. Në Burg, zoti Besi, i nderuar djalë se jam shumë herë më i madh, unë të pakën unë të simpatizoj në ekran. Faleminderit shumë. Me atë posteshjen tënde, me atë mikpritje do të thotë edhe në ekran, në televizor, nuk është vetëm që të pim një kafe dhe... E kuptoj. Nuk e di. Edhe një fjalë, po edhe për Vangjush Dakon një fjalë vetëm, pra nuk mendon që është gjë e mirë për vendin, për shembull që zyrtar të lartë si zoti Dako u shpallën në ngrata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe u ndalohet hyrja. Në qoftë se Vangjush Dakua ka vepruar që mundet edhe jo, nuk e di, nuk mund të them, jo t'i ndalohet hyrja, thash po në Burg. Në Burg le të shkoj. Mirë, unë të falenderoj zotëri. Jam një kraut majt, por dua një realitet. Dua që këta që ka në dorë Shqipërinë dhe shqiptarët, sepse shqiptarët varen në dorën e këtyre, janë në dorën e këtyre.
politikanëve. E qartë. Mirë, falenderoj zotërin që bë pjesë e këtij komunikimi të drejt për drejt. Do të shkoj pa humbur kohë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes Veti. Mirë se erdhët, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. Sa për presidentin e Republikës, po, besoj se po ndjen lagështirë se tërmet apokaliptik, apo siç e quajnë ai, nuk ka shans që të ndodhë dhe të kuptoj planet që ka Zoti. Por mund të them që po ndjen lagështirë dhe po vërtet unë po mbytem, po mbyta unë do të vinë bashkë me mua. Dhe sa për Vangjus Dagon, nuk besoj se ai është vetëm dhe është me shumë shok që duhet t'i ndalohet faktikisht hyrja në Amerikë apo të bëhet personi non grata. Pastaj ata persona që Amerika e ndalon nuk na hynë në punë ose nuk i hynë Shqipërisë në punë që të futen në burg. Por pasuria e këtyre personave që arrin dyfishën e borxhit publik, mund të themi që është e nevojshme t'i bashkohet kësaj shtetit. Në kupton? Po, e kuptoj. Pra, ajo është më me vlerë për Shqipërinë edhe për shqiptarët. Jo që ata persona të hynë në burg, në qoftë se gjykata apo kushtetuta e miraton ligjin që t'i merret pasuria dhe të hynë në burg, jam plotësisht dakord me vendimet që ka dhënë SBA-ja apo qeveria. Shumë faleminderit. Mirë, qartë. Faleminderit edhe ju që bëhet pjesë e emisionit dhe që diskutuat me ne. Shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Presim pak qase derisa ta kemi në komunikim të drejt për drejt telefonatën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, më thuaj. Po, se përket deklaratës presidentit, duhet një blok edhe në parashikime të shkenca më të bërë e botës në të arritur, dhe në thëtë që parashikoj të metët. Dhe të Dagon, sigurisht që është një vendim fri drejt i SBA, që ose janë vërtetë faktorën të gjëra. Kemi një problem kështë kemi një banorë të mërë muslimanës, që ose mundemi. Alo? Po të dëgjoj shumë çuditshëm dhe nuk të kuptoj shumë mirë se çfarë po më thua. Po, këtu të shi është një ashtëquar një fabrikë kaon, vire. Në çfarë zone zotëri? Mrava Mistomanës. Mistomame, në kryeqytet, po. Po, dhe ne jemi lindur dhe rritur të nëson, edhe kur ka qenë fabrikat më të mëdha të Mistomamës që punoshin 2000 punëtorë, nuk ka pas ndodhje kaq të madhe ambienti që bën kjo fabrikë. Ashtu quhet birrë. Tymi që lëshojnë nga darë dhe thënë të gjithë zonë. Mund të verifikoni në çdo orë në rëshu. Kaq kisha në qoftë se kemi mundësi da... E kuptoj. Do ta ndjekim se ç'është. Unë falenderoj që u bërë pjesë e emisionit dhe që sigurisht edhe shqetësimet i ndani me ne. Do të shkojmë tek kam përshtypjen telefonata e fundit para se të kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare edhe të ndjekim edhe parashikimin e motit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje dhe të lutem uli pak zërin televizorit. E këpucëm dhe të shkojmë të telefonata tjetër, sepse nuk kemi shumë kohë për të pritur në linjë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhe. Aty që është puna të trembeteve, që ai mire ka faktikisht. Jo, me fjala jo është e punë, po. Ka hasi ka në trembetje atje, në gjë i lazër të punë. Po i vje shara koshtës, a kupton. Nuk ka halaj nga Greqia, bura dhe a i me te ka 13 tetor, kemi zgjedhje. A i ka dhe largohet me 13 tetor, sot vi letra në nësesja. O e ka marrë punë jo a i, po gjithë ata. Kurse a i ish këtari pashkisë Turqit, është sa po kofom. është sa po kofom, se jo tjerit ata që do marrën ata, ti vetë ata. Aja, dhe shtë dhe për shumë të merisë, para një mënë, jashtë maste. A i këpëton di. A i së është për shëtetra vla, a i do t'ishe nërkuj të pëndinë penalisht. Pa i së është për shëtetra, që për shëtetra dhe që merët në partit politike, merët në ta. Jo ty të që i ka po letër e ti Ramos edhe asaj ministrës ushtërisë.
Se du më njësë ushtrisë e i zëtni. Unë kam ministrë. A i kërë ministrë i pari, që mere me punër e shtetit. Nuk mere ajo. Ajo shme kalit mes nga pasunie te për të nga pluri i simbolli, e di Berisha këto se të talë Berisha të shmetar ati. Ja të jemi gjallë. Shto që kemi thonë për exhortuj, që jemi jeshtë të rruar, a kom të di. Gjithë dalë, kretë kanë dalë. Në portalet përshkruat ajo. Aja shpije bashkë e kronjës, që lërësim bashka e ti që kanë të jeni. Shifti e mirë të ata telefonat, shifti si të tali. Shto që të bëhë sakt, që të përfundamërinë për animojnë, vota për animojnë, që në robës të majtë pjesë, kajtë. E qartë, mirë, faleminderit që bërë pjesë e emisionit. Do të vijojmë tani të flasim sërish për temën e ditës dhe për ato se çfarë po diskutojmë. Në fakt jemi të ndarë ose më pak fjalë kemi marrë dy tema në diskutim për ditën e sotme, njërën të cilin e kemi nxjerrë edhe në formë sondazhi, ka 80% jo dhe 20% po rezultati për pyetjen Ilir Meta këmbgul për tërmete dhe pse ato janë paparashikueshme, aju duken korrekte dhe serioze qëndrimet e presidentit, ndërsa po flasim pra edhe për Evangjush Dakon dhe gjithashtu për shpalljen e tij non grata dhe të familjes së tij nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një vendim i cili bëhet i treti pra për zyrtar shqiptar pas Tomdoshit dhe Adriatik Lallës. Do të presim telefonatën e parë për këtë pjesë të dytë. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, falenderoj që u bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. Të flasi për generalin e ushtrisë së vdekur, sepse ushtarët i ka marrë lumi, se dhe Petrit Vasili me tjetë. Po aji, besime, qa dëgjua se unë pashkone nuk e dhatë për tërmet, po vetëm këtë dëgjova unë që ka vajtur të papa dhe në Meka i, po që lutur Zotit, ma se ndodhë në tërmet, pa ju se vejtoj thënje. Po qa, po si avlena ja, ishtë që banë për në skrapar morë, dhe i se po flasi shu së për president, nuk di qa të bëj ka unë vërtorua, sepse po ika dhe pasuria, ka probleme. Ndërsa për Vangjush Dakon, dhe për të gjithë të tjerë si Vangjushi. Vangjushin dënojnë i shkatroni, po nuk më vinë mirë ku shikoj fotografit e fëmijëve, çfarë i kanë fëmijët. Familja. Për të gjithë, për këtë për Saliun, për këtë duash për Edi, për gjithë, që pun kanë fëmijët dhe këto probleme familja. Një gabim e tik pashi gazeta aty me familja, ne u kanë me fotografi. Të gjithë që kanë bërë, ka mundësi të zhduket kjo klasë politike. Unë shikoj një shenjë të mirë, për shumë shenjë të mirë, shikoj atë të Burgut, që liroj atë dhe me njeri arestuan. Të shikojnë ku do vejtë dhe në fund, se arestimi është diçka, si fillim. Po vëmë, të bëj ato 4 muaj Burg të atje që ka liruar apo jo. Dhe atër do temi që dhe drejtësia ka marrë fondë. E qartë, mirë, falenderoj që bërë pjesë këtij komunikimit të drejt për drejt edhe që ndave mendimin me ne për ditën e sotme. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat dhe një tjetër komunikim i mbërritur në këtë momente në studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, mirë se erdhe. Po mirë se u gjetëm tash në biznes më shesh. Po, falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. U faleminderit më për këtë temë, si po ne shitni, po. Po, mu më duket si diçka qesharake këtë tema si ne jepni nema. Tani i ka thënë presidenti, ne po komentojmë ato që ka thënë presidenti. Dash për presidentin, dash për Vangjush Dakën, dash për gjitha ajo shport karavilla si ne drejton sot ne, të gjitha partit. Po ju më revlla keni pas kritikuan Verhoxhën për diktator. Kurse sot kemi disa diktator kryetar partish në Shqipni. Po që bëhet kështu më vëlla, a do të flitet më për ekonominë shqiptare? A do të flitet për bujësit në i herë më se zadrima ka qenë hamar për probleme bujësore. Nuk ka ujtë për vadit nga daj që idejnë brekt matë. Ku janë kanalet vadit se më si vishin nga hidrocentrali Vaudensh? Ku janë kanalet vadit se si vishin nga bregu i mas dhe i të hoteli Gjotis? Po me qëto më o zotni, po sa marrin pensionistat mëre zotni për me jetue, me mi jetue, po sa. Po pëse s'flet kush mëre për ta qëkret, a kanë baba, kanë nona, qa kanë mëre këta pushtetare. Po veç këshyrit me hangën dhe i drek me gjalla, ose ne i ferlika, ne i ka bjesht e rrugovës.
edhe nuk pyet kush më për këta pleqë, ne I keni fëmija, më s'kena fëmijë, më o zotni, më a që të u bëshatit Shqipnia. Ore, përsa I përket atyre se ja u heq vizat Amerika, po këta klyshtë e Amerikës janë më zotni. Klyshtë e Amerikës janë të gjithë janë pushtetësët. Po kur nuk ja u jep atë racionin këty në ambasadorëve që janë këtu, atëna ja u heqin vizat. A u kujtohet ju Gëndeci më? Kur Fatmir Mediu filmas Gëndecit, ministri I Mbrojtjes shkoi delegacion në Amerikë. Po qa bënë më kështu më duhet Shqipnia, duhet ketë zot shtëpie Shqipnia më. Ore nuk merret sot tanë Shqipnia me teatrin popullor më, se ka kënë teatri I shkelqyshim ka qenë. Po të në teatr aty ka florim, lozin hajnat aty, lozin batrapazat, qatë zbohet më këtu të na. Mirë, e qartë. Ore lumë vlaj dashtun, po e Ilimeta me sa duket për termetin e kafë, tek Serbia më. Pa pesin I Serbinë se pefonizën në Rusia me armatimet moderne. Mirë, tutem për ta mbyllur një fjali. Mirë, falenderoj zotërin që për pjesë e këtij komunikimit të drejt për drejt dhe ju lutem edhe një herë tjetër që të jeni të kujdesshëm që të mos detyrojmë të mbyll unë, sepse kur kalon më shumë se 5 minuta një telefonat, 5 minuta është shumë kohë për të dhënë një mendim. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Falenderoj. Po, të lutem ngrije pak zërin se po të dëgjoj shumë ulët. Po, më thuaj. Unë kam një mendim tash për punën e Trametit. Po. Kjo faktikisht ne që ndjemi shqiptar është një ulje për neve, sepse ai president duhet ta di që kur ka bërë shkollën jo të mesme po dhe filloren, duhet ta di që Trametit nuk parashikohen. Edhe është diçka e papranueshme që na ul në sytë e botës teve, jo për diçka tillë. Edhe fëmia im që është 16 vjeç sot, mendoj që thotë ç'është ky president ose unë kam thënë shkollë që Trametit nuk parashikohet. Ndërkohë që dhe I sismologu grek ja bën disa herë qartë dhe I prapë të ngull. Kjo është ideja, kjo është ai më duket o kanë ai pirje truri ose kanë diçka të tillë. Edhe mu jashtë anës partijake me sikur edhe mos unë jam I majt, por edhe s'ku mos jem. Ideja është që ai po na përdhos kur I thonë si president, do thot një huaj, do thot pas ka vënë një president çoban vish aty përpara. Kjo është ideja. Ndërsa sa për Vagjush Dakon, unë jam dakord që Amerika I ka heq vizën, por mendimi është jo për Vagjushin, por për këto që tjetë, nga e majta, nga e djata, të jetohet. Pastaj tjepet një gjë e prerë, që ka bërë këtë, edhe për këtë arsye e shequr. Por pak të bëjt popullit qartë që edhe ne ta dim të majtë dhe djathë, se për çfarë akuzohet. Mirë, falenderoj edhe unë ty që bëre pjesë e emisionit dhe që ndave mendimin me ne. Do të shkojmë pa humbur kohë tek një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje, falenderoj që bëre pjesë e emisionit. Unë jam I banor gjithë lartë. Po. Po, më burri dhe, po si e shkatrum këtë vend gjithë të mërë. Historikisht, zona Ishpit ka qenë komunë, qikot zogut, po që kanë bëgë të këshumë burë dhe, I bashki që kryua I Vagjushdakat jenë Durrës, ala prona pa marrë këne, ala në vend pa zonë këne, ala në pisha pa prek këne, e kanë nënë këtë zonë e Ishpit. Në shkun ke predonit, do të paguish lek me net, që historikisht në ke aty kina jetu, kina kalu, do të paguish lek ke porta, lek mren ke kisha me lani mjeti gjo, që bëhet këshumë, burri dhe. E kuptoj. Nuk funksionon si gjo, më që thojnë do këshu. Shkon pushtara që kanë zonë gjithë fortit. Ja aty në gjithë lartë më poshtë këte e kanë zonë gjithë fortit. Hyket lurët e kanë zonë gjithë ta pushtetarë që e folin aty, e folin dalin për ditë parlament që si vjetë turp që dalin parlament gjithë, me të bajtë me djatë. E kuptoj, mirë. Falenderoj. Shofin që kam su kemi letë më.
E qartë, mirë. Do të presim një tjetër telefonat të studio. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, urime për emision. Faleminderit që bërë pjesë, zotëri, më thuaj. Kemi një problem lidhe me atë. Po, me kë? Jam një qytetar nga Tirana. Po. Dhe kam problemin me, jemi një grup të përndjekus politik 6 veta, dhe kërkojmë të drejtët tonë të na njihen dhe të na japin diferencet për 3 vjetë që s'kena marrë pensionin. Në një kohë që sigurime shoqërore i ka dërguar shkresët zoti sekretarit përgjithshëm Arjan Kraja, po e deklaroi botërisht. Faleminderit shumë asaj ministrës financave Anila Dema, e falenderoj shumë, që më adresot dhe sekretari përgjithshëm, në një kohë që sekretari përgjithshëm zoti Arjan Kraja nuk të pret si qytetar, po të pret në mënyrë e tip një gakseri. Pa pikë turbe, ta zhidhe televizion dhe ministrja. Nuk ka shansë i bëjësire zotit Arjan Kraj që da maj ati të e liqë. Unë do të njoftoj kryeministrin, do njoftoj të gjithë mediat për të sekretari përgjithshëm në mënyrë silot, në mënyrë arrogante me qytetarë. Është sekretari përgjithshëm për zgjedhjen e problemit e njerëzve dhe jo arrogancë, zotëria. Në qartë, mirë, falenderoj. I lutemi shumë, ju si televizion, ka mundësi të na lidhemi me gazetar. Unë sot të kërkoj prapë ministrën e ta njoftoj se keni vënë një sekretar arrogant, jo një njeri qytet për pyetjen e qytetarëve për halë problemet e popullit. Mirë, unë të falenderoj që bërë pjesë e këtij emisioni, sigurisht që do të ruajmë kontakte së bashku për të parë mundësinë e zgjidhjes së këtij problemi, po ndoshta një lloj denoncimi publik është më së mjaftueshëm se çdo lidhje apo çdo komunikim me gazetarë, sepse tashmë sigurisht mund të na ndjekën në drejtuesit e institucioneve dhe mund të marrin masa për raste të shqetësuese që ju keni në moment. Nuk e di nëse do të kalojmë tek një tjetër telefonat e fundit. Kemi edhe një telefonat tjetër. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Të falenderoj që bërë pjesë e emisionit, zotëri, më thuaj. E nderuar gazetar, unë do këthoj një thënie të popullit, e cili thot që të gjithë derrat një turi kanë. Po kështu, edhe çfarë le nga macja, gjuan mi. Gjuan mi, po. Unë dua të përshtoj një pyetje. A janë të kënaqur pensionistët, minatorët, naftetarët, fermerët, biznesmenët, të smurët për shërbimin shëndetësor, për çmimin e ujit, të dritave, të naftës, pa përfshirë këtu shtresat në nevojme për krahje sociale, e shumë të tjera. Unë kisha me thonë që nuk janë të kënaqur për arsye se nuk kanë minimumin jetik. Kështu që çfarë mund të presim nga këta politikanë sot duke u larguar nga politika, përveç se të hiqen që të gjithë sepse kanë një nanë, e kjo nanë është ajo e PS-s, që edhe kur u themeluan parti tjera, dolen po nga ajo fole. Kështu që ky popull do të shohë punët e veta, mos shkojë pas politikanëve, por të ngrej problemet e veta që nuk kanë minimumin etik sot për të jetuar. E qartë, mirë. Unë të falenderoj që bërë pjesë e komunikimit të drejt për drejt me ne, po gjithashtu edhe me teleshikuesit e tjerë cilët janë duke në ndjekur. Do të shkojmë tek telefonata e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, Beço. Po, të falenderoj që bërë pjesë e emisionit. Më thuaj. Ashtu, ajo deklarata e presidentit nuk kishte se kishte problem tërmetin ai, po kishte hall që të shkonte Rama atje të bisedonte për atë 13 tetorin, që për atë datë ai ka një 2 muaj që del ditë për ditë atje, se nëse dështon 13 tetori, ai duhet të jap dorëheqjen me njëherë të shkojë atje në Shkrapar, që ai fshati atje se maj mend. Mos duket më në Tiranë, sepse ai ka bërë gjithë 4 orë me atë dekretin që nxori për 13 tetorin. Pra, ky problem sot që juve nxirri aty në ekran, e shkot që të merresh me Ilin Metën, ai si president e ka mbaruar misionin e tij, është bërë gazibotës.
nuk ka nevojë presidentit merret me probleme sismike, sepse ka të tjerë njerëz që merren dhe nuk është përgjegjësia e tij. Ai dakua që ka dalë aty, si kërkoni ju të shpjegoni dhe për dakon, kërkoni sharrime. Amerika ka një të keqe shumë të madhe. Ajo e nxjerr emrin e filanit dhe thotë mos shkojnë në Amerikë dakua, se na bëhet vonë shumë, ne se do shkoj apo jo dakua në Amerikë apo ai tjetri që mund të nxjerrë Amerika. Rëndësi ka që Amerika duhet të thotë trosh. Çfarë ka bërë dakua, çfarë ka bërë Lalla, çfarë ka bërë ai tjetri doshi. Pra kjo errësirë që të bën Amerika, do të thotë që tifusët tërë në një kallëp, se kemi dëgjuar për Shaliun që ka hequr vizat apo për atë LSI-stin që ka ai Përtit Vasili. Amerika duhet të tregojë realitetin çfarë ka bërë këta kuadro, që drejtësia jonë t'i marrë për veshje e t'i çojë në reç. Nuk na duhet ne shkon apo shkon në Amerikë, po ne na duhet që ata që kanë vjedhur të sekuestrohet pasuria, të kalojnë buxhet dhe kjo të rrit pensionet dhe rrogat e qytetarëve. E qartë, mirë. Unë do të thoshja diçka që është shqetësuese për këta bashkiakët e djathtë që nuk po dorëzojnë pushtetin në për qytete dhe për bashkitë. Kjo është një skëter, një katëraur që ka krijuar vetë ky Ilir Meta me dekretin dhe ata militantët e PD-s, LSI-s mbahen pas këtij dekreti dhe kërkojnë që të mbajë pushtetin me zor atje në bazë. Kryeministri Rama e bëri të qartë dije që ata duhet të ikin me njëherë nga detyra dhe të bëjnë llogarit që të vinë në pushtet në 2021. Ata nuk e ka faj Rama, po e ka faj Luli dhe as Luli, po është ai babloku plaku mere që e shtyn Luli në aventura dhe Ilir Meta më ka marrë malli, si me thënë, nuk po shikoj Monikën, more ti beso, nuk dim se ku vajti Monika. E qartë, mirë, se më duhet... Po, falenderoj, po më duhet ta mbyll sepse në këtë momente duhet kalojmë tek trafiku. Falenderojmë zotrin që bërë pjesë e këtij komunikimi të drejtë për drejtë, ndërsa në këtë momente do të ndalemi pak për të parë se si është qarkullimi i automjeteve në këtë ditë mërkurë, në këtë mesjavë në kryeqytet. Kam Eldin nga Radio Taxi Lux në lidhje të drejtë për drejtë. Eldi, mirëmëngjes. Eldi, përshëndetje. Presim vetëm pak çaste pra derisa ta kemi në komunikim të drejtë për drejtë edhe kolegun nga Radio Taxi Lux për të na përcjellë një panoramim të gjithë trafikut në kryeqytet në lidhje me ato se çfarë po ndodh me automjetet. Kemi parë që paktën gjatë javës së fundit apo gjatë nisjes së kësaj jave nuk ka patur një trafik të rënduar dhe ka qenë një normalizim automjetësh, ndoshta pritet të ndryshojë situata ditën e nesërme sepse që nga një gushti nis edhe rikthimi i emigrantëve dhe ndoshta ka një fluks më të lartë automjetësh në kryeqytet, megjithëse gjithsesi domethënë është paraqitur një situatë e qetë. Këtu jemi me pamjet drejt për drejt atë cilat vinë nga doganat, mos gabohem, aty ku duket pra dhe gjithmonë kemi mundësi të kuptojmë se siç është dogana është një farë shëmbulltyre për të gjithë dogana pra është një farë shëmbulltyre për të gjithë kryeqytetin. Eldi, mirëmëngjes. Desi, mirëmëngjes, përshëndetje. Atëherë si paraqitet situata në krahasim me një ditë më parë me një 90% të kryeqytetit lirshmërisht të qarkullueshëm? Po besja, unë aktualisht jam duke qarkulluar në zonën më të madhe administrative në vend, në zonën njësisë numër 5, aktualisht në më saktë në rrugën Sulejman Delvinak, sapo kalova kryqëzimin. Zonë që qarkullon lirshëm, ndërkohë që kemi lëvizje të mëdha sot në akset kryesore. Në fakt besi unë e prisha ditën e nesërme datën 1 lëvizje më të madhe dhe të përqendruar, por do të thotë që ka filluar që me datën 31, që ditën e sotme. Rruga Durrësit aksit kryesor me situatë fluksi të rënduar trafiku, pjesa që afrohet kryqëzimit Parshi Shqiponjës, situata tjetër që vjen nga Unazaret drejt i kryqëzimi me situatë trafiku të rënduar, por dhe zona e Leprakës drejt daljes, pra drejt autostradës paraqitet me situatë trafiku. Ndërkohë dhe rruga Kavajës ndjen lëvizje me situatë trafiku, të paktën krahu i djathtë që vjen nga zona e kombinatit deri pranë kryqëzimit
me pallatin me shqetër, aty kryqëzime më të rëndësishëm, ish Mistomame dhe rruga 3 dëshmorët paraqitet me flukse trafiku. Krahu tjetër që udhton në të kundërt pa probleme. Rruga Elbasani me intensitet lart. Krahu tjetër që udhton në të kundërt pa probleme. Rruga Elbasani me intensitet lart, lëvizja që afrohet Unazës dhe rrugës George Bush ka situatë të rënduar trafiku, të paktën 500 metra vija ajrore ka probleme dhe rruga Elbasanit. Unaza është pjesa më e rëndësishme e lëvizjeve ose arteriet kryesore të qarkullimit ose që japi më shumë oksigjen lëvizjes mjeteve është lëvizja në krahun e Majt, duke filluar nga kryqëzimi Jordan Mises deri pranë kryqëzimit me rrugën Don Boso ka situatë trafiku sepse përqendrimi më i lartë është drejt rrugës Drita Noxha. Pra kemi ndikime edhe në Unazë Bezi, por pjesa tjetër që i bashkohet Unazës sipërme, siç është rruga Siri Kodra, kryqëzimi rrugës 5 Maj janë qarkullueshëm, rruga Bardyl, Zhandark nuk kanë probleme, rruga Hoxhatasim, rruga e Dibrës ka situatë trafiku sepse edhe ajo më shumë përqendruar drejt zonës Nëntkaçeve. Pra situata ka ndryshuar, të paktën deri në këto momente jemi 50% lëvizje e madhe në kryeqytet krahasim me ditën e dieshme. E qartë, Eldi, faleminderit për momentin. Do të takojmë sërish me Eldin nga Radio Taxi Lux rreth orës 20:30 minuta.